E kuptoj. Të thuash që çdo 2 minuta është një mënyrë që OKB-ja të tërheq vëmendjen e Kombeve të Bashkuara? Është diçka e cila duhet të tërheq vëmendjen e të gjithëve. Pra është një problem që duhet të sensibilizohen njerëzit. Shtazania, është edhe mëngjes edhe mos i trembim nënat e reja që janë në pritjen e ëmbël. Mos është edhe për ndërgjegjësim, pikërisht këtë. Edhe panelin sot. Po, patjetër. Deja të them që shumica e shtazanive shkojnë shumë mirë dhe pa komplikacione. Por ndërkohë shtazania në vetvete është një sulm për organizmin. Trupi punon për dy organizma, për nënën dhe për bebin. Dhe ndërkohë nxjerr në pa problematika që ndoshta nuk janë ditur më parë. Kështu që agravon situatën shëndetësore, gjithmonë po flasim për shëndetin. Problematika shëndetësore të nënës që mund të jenë vese kardiake që nuk i ka ditur, ndërkohë gjatë shtazanisë ato evidentohen. A duhet bën analizat me që e that këtë moment, pra duhet bën analizat përpara se të mbesin shtazën vajzat? Shumica e shtazanive, si pas raportimeve shkencore, mbi 50% arrin pa pritur, pa u planifikuar ose pa... Pa, jo është e bukura. Që... jo, të bënë edhe analiza periodike, çdo person do të bëjë analiza periodike, në mënyrë që... Bërja e kontroleve dhe analizave periodike duhet jetë në kulturën tonë të përgjithshme dhe ne këtu kemi një handikap shumë të madhë, sepse ne nuk jemi mësuar që të shkojmë tek mjeku, po nuk patëm shqetësime. Ndërkohë që para shtazanis, unë vëre që ka një rritje të ndërgjegjësimi dhe të kërkesave që të vinë që të bëjnë këshillimin prekoncepcional, quajmë ne, para se të konceptojnë një shtazani, në mënyrë që të kontrollohen, të bëjnë analiza, të kontrollojnë sisteme të ndryshme, pra të gjithë kujdesin e duhur, marrin terapitë siç është acidi folik, që parandalon disa keqformime të sistemit nervor qendror dhe shtyllës kurrizore, e fillojnë që para se të ngelin shtazë dhe kjo kufizon abortet apo keqformime. Kjo është këto analiza që thonë janë me qëllim për një shtazani më vonshme. Pra bëhen për këtë qëllim. Që vinë paraprakisht, duam të tentojmë të nisim një shtazani dhe kush janë kontrolet dhe analizat për kace, nëse ka një terapi për ta bërë apo jo.